Ministrja Edona Bilali, emëruar nga Edi Rama si kreu i Partisë Socialiste për Qarkun Shkodër, është në kontradikt thuajse antagoniste me socialistët e Qarkut Verior. Ata e konsiderojnë Bilalin më shumë si të dërguarën e Tom Doshit se sa një drejtuese politike të Partisë Socialiste. Një muaj më parë, emërimet e kryera nga Bilali shkaktuan një furtun politike, çka vun përpara edhe dy të deleguarit e qendrës Damian Gjiknuri dhe Blendi Klosi, të cilët mbrojtën fort si Bilalin ashtu edhe aleatin e tyre Tom Doshi. Por këtë herë revolta është përsëritur pas një turi në Shkodër të ministres së Turizmit Mirela Kumbaro dhe ministres pa portofol Bilali, që është edhe drejtuesja socialiste e Qarkut, së bashku me prefekten e Shkodrës dhe drejtuesit e pushtetit vendor. Ministret Kumbaro dhe Bilali promovuan biznesin e Jetmira Raboshtës, deputetes së PSD-s që zëvendësoi Tom Doshin pasi dha dorëheqjen si pasojë shpalljes nën grata nga SBA. Edhe pse biznesi në fjalë është një aset i rëndësishëm i agroturizmit në Shkodër, logjika e kundërshtimit të socialistëve shkodran ka qenë pikërisht një anashkalimi e Edona Bilalit ndaj degës së PS-s, organizatave apo edhe ambienteve të socialistëve. Edona Bilali u sulmua që pas zgjedhjeve të 25 prillit, kur emëroi si drejtor të rëndësishëm në Shkodër të afërmit e saj, të cilët jo vetëm nuk plotësonin kriteret, por ishin njerëz me probleme të thella në arsim dhe eksperiencë pune. Disa emisione investigative në Shqipëri zbuluan këto skandale, por gjithsesi nuk pati asnjë mas nga qeveria për emërimet që ende janë në fuqi. Në rastin e revoltës së parë, deputetët aktual, ata të vjetër, por edhe strukturat e Partisë Socialiste në Shkodër e kanë bërë të qartë se Edona Bilalin e konsiderojnë një politikane të PSD-s dhe jo një socialiste shkodrane. E pa antarësuar asnjëherë në Partinë Socialiste, Bilali nuk ka arritur të krijojë asnjë kontakt me strukturat socialiste, që nuk e kanë dashur që në fillim pikërisht prej lidhjeve të afërta me partinë Tom Doshit. Bilali me dashje po synon t'u aplas shpirtin socialistëve shkodran, që në fund duke mos pasur rrugë tjetër të kanalizohen tek partia e Doshit, madje siç dyshojnë njerëzit e Partisë Socialiste në Qarkun Verior. Projekti i Ramës është që ta shkrijë totalisht PS-n e të krijojë një ishull social-demokrat, por që në fakt është një basen i Tomës, i cili nuk ka asnjë arritje si politikan, përveç se ka thithur gjakun e smajtës tradicionale të Partisë Socialiste. Madje në zgjedhjet e pjesëshme lokale që pritet të zhvillohen së shpejti, Bilali do të propozojë një kandidat tjetër të Tom Doshit për kryetar bashkie. Pikërisht për këtë, një grup socialistësh kanë bërë gati një peticion ku i bëjnë thirrje kryesisë së Partisë Socialiste që nëse do të ndodhë kjo, PS-ja e Shkodrës do të votojë çdo kandidat tjetër që e sheh të arsyeshëm vetëm që të humbë Tom Doshi. Ndërkaq kanë kërkuar që si deleguar i Partisë Socialiste në Shkodër të rikthehet Ditmir Bushati, që është zgjedhur antari kryesisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.